Njëjtë si këtu në funksion të zbatimit të objektivave të tyre, punonësit policor janë të angazhuar kudo dhe në çdo kohë. Por për të siguruar se të njëjtit janë në gjendje të mirë psiko-fizike, Drejtoria e Shërbimeve Shëndetësore ka filluar kontrollimin sistematik të zyrtarëve policor. Që nga qershori, deri tani janë kontrolluar mbi 500 punonjës. Po, deri më tani, do më thonë, është një numër mesatar rreth 500 zyrtarë, të cilët do të aprofundojnë ekzaminimin apo kontrollimin mjekësor sistematik, çdo herë duke mos harruar se në baza ditore vetëm 4 zyrtarë ekzaminohen për shkak të pandemisë COVID-19. Këto kontrola parashihet të ndikojnë në efikasitetin e zyrtarëve policor dhe zvoglimin e pushimeve mjekësore. Gjatë këti viti, kontrolit të tilë ju ka nënshtruar pjesëtarët e policisë Kosovës që i takojnë grup moshës 60 deri në 65 vjet. Pas vitit 3, do thot, në muaj një janar të 2022, në gjithë muaj për t'i dërguar mandej grup moshat të tjera, 50-59, 25 e tutje, do thot, do të përshien të gjithë të punësuarit e policisë Kosovës. Veç kontrolit shëndesor është bërë edhe testimi psikologjik i rreth 800 personave. Ky proces planifikohet i kontribuoj zbulimit të hershëm të çrregullimeve të mundshme emocionale. Ky kontroll mjekësor nuk është qëllimi që për të cenuar vendi i punës zyrtarit policor, por për të ruajtur shëndetin e tyre. Asnjë zyrtar që është duke nënshtruar qoftë testimit mjekësor, kontrollimin mjekësor, testimin psikologjik, domethënë është nuk është qëllimi për të eliminuar ato zyrtar, por për të ndihmuar. Kjo iniciativë po vlerësohet si pozitive nga psikologu Yll Avdiaj. Gjëra e punës që ata e bëjnë, do të thotë që çdo ditë ata përballen, do të thotë me raste të ndryshme, me probleme të ndryshme në shoqëri, normalisht që kjo e sjell një nevojë që këta persona do të thotë trajtohen apo të rishikohen dhe të shihet gjendja tyre psikologjike dhe emocionale. Nga viti 2022, kontrollave të ngjashme do t'i nënshtrojnë grup moshat e reja në kuadër të policisë së Kosovës.